Infrastruktura mbetet një problem pasdite për banorët e Durrësit. Vetëm pak kilometra larg nga qendra e qytetit në lagjën nr. 8, mungesa e rrugëve dytësore është e dukshme. Kalimi në to, ku asfalti është dukur plotësisht, është pothuajse i pamundur. Por gjatë tyre ka gropa të mëdha ndaj përdrejtuesit automjeteve. Këto segmente janë kthyer në shqetësim të vazhdueshëm. Rruga skandalosh. Shive si jashtë. Kjo më prishet makina. Çat goma. Po, e kam çaj gami herë aty poshtë. 15 vjetën, më tepër. Që shu ka qenë lepter koko. Aje ka shtru. A ka ngajt e ka ardhë, ku ka qenë dako ka ardhë një nga lagja e... A shi, ka ngell. Baje për shtirë është, unë për shemë, më dikin kom, po prap, ja. Zotë një avjen prish makinën. A grobat normale, grobat më shpit, po. Edhe në kom dhe ikishtë edhe knejt e bosh dreda. Edhe këmbësorët ngrejnë shqetësimin për infrastrukturën e munguar prej më shumë se një dekate. Kujtë i bjen men kne, shisi janë gjithë cop, cop janë, ja, edhe knejt cop, cop. Gjithë rrugët janë rrugullu, kjo rruga nuk i bje kur kujtë men. Gjithë ujnat nga nalt, vinë kne. Ja, a ba pelgu malla ti për para. Po po, gja jo, lekti fusin thes për vete. Ska as i gjokni. As shpijat e ulta që janë gjithë për tokë, që na hy gjithë shiu, gjithë uji, ratërmeti na uqan, se erdi kush me na pa, si jetojmë. Gjithë jo, kur do që tjetë, është anormale në i kohë që kjo është rrugë, pasisht është rrugë dytësore, por ka për urgjensë, po shko në urgjensëm të tash, gjithë familjarë që janë këtu, sa të divje rrotët dhe këtu, nuk është normale pra. Është gropë, shira, rruga është prishur fare, makinat me zorë kalojnë, është shumë shqetësuese. Po sa herë bëhen zgjedhje, këto për, do me thënë, marrin zotime edhe asgjë nuk... Disa prej këtyre rrugëve nuk shërbejnë vetëm për banorët rezident, por edhe për të tjerë, të cilët përpara se të mbërrinë në spitalin e Durrësit, duhet të kalojnë nëpërmjet tyre. E krahas kësaj, askush nuk është kujdesur për mirëmbajtjen dhe rikualifikimin. Këto rrugët dytësore nuk kanë vodor fare, që ka kohë pa vodor. Jemi anku për gjitha, ku kam punu të pallatet e gjitha që jenë prishë rrugët. Edhe asë njësët dhe ujtën zjarë, jo s'kemi kohë, jo dëvim të shi, jo... Në më dhe nuk ka asë iloj interesimi për të që jemi ankune. Ja të shi kalova unë që mora pensionë, kalova ne, nuk kalova të fare. Pa rruga dytësore, ne që delë të spitali. Që ti duhet jetë rruga e shtrume, se jo urgencët, jo... Edhe nuk kanë vëtë dorë fare. U bo ka që kohë, zvejnë dorë fare, sidomos... Të rrugët dytësore janë shumë problematike jërë. Gjoti se këtu vinë se odhe një studa, këtu vinë maunët noja e gjitha. Sa rrgullohet i rrugë, prishet i tjetër, këtu ka vite që së vodorë. Po, kam thire, të vinë ato kushtetit vendorë, ta shikojnë rrugët e gjitha se qëfar gjendje jërë, edhe merën me asfiltimina, me gjitha, me betonime, se si di shtonë ato punë t'yve. Jo me ullë i shtes zavolë aty ose i shtes ziti edhe kur vje ujti, kur ka ujt, ajo nga e gjitha o prishës. Për ne duhet ajo bashkia, duhet dhe dorë të këto rrugët dytësore. So problematike, të ashtin, tu është bëj lagje modhe me ndërtesa, me palate, me gjitha, vidhme dhe kamionat, kështu që duhet dhe ndorë se zbën, të ashtin, ne jemi anku ato s'para, leqët sa më zinë në pritë njerë, po. Nuk ka interesim nga bashkia. Për gjatë viteve të fundit, investimet në infrastruktur nuk kanë munguar nga autoriteti vendor, por mbeten të pamjaftueshme për të përmirësuar jetesën e banorve.